Në 32 muaj, sistemi energjetik ka ndryshuar rënjësisht duke bërë që 150 milion euro energji e vjetur të transformohet në investime jetike në këtë sektor. Gjatë inaugurimit të qendrës kombëtare dispatcher dhe sistemit të kontrollit SCADA EMS, e përkuvizoi këtë investim të OST-s si moment historik i cili për herë të parë integron sistemin energjetik shqiptar me atë të bashkimit evropian. Unë jam shumë krenar sot që Shqipëria ka një qendër të këtyre standardeve dhe që sistemi ynë elektroenergjetik disponon një tru elektronik të këtyre përmasave dhe të kësaj cilësie. Nuk kemi se si mos jemi krenar kur në rrugën e reformave po i kthejmë publikut hap pas hapi mes shumë vështirësive pak nga pak atë çka shqiptarët po investojnë për reformat dhe atë çka kanë investuar për reformën jetike në sistemin elektroenergjetik. Projekti u financua nga një kredi e dhënë prej qeverisë italiane përmes kooperacionit italian. Vlera e projektit arriti rreth 7 milion euro për ndërtesën e re dhe 16 milion euro për sistemin SCADA EMS. Ministri i Energjisë Damian Gjiknuri theksoi se shumë shpejt ky investim do të bëjë të mundur krijimin e bursës së energjisë dhe se shumë shpejt do të përfundoj projekti i linjës e interkoneksionit me Kosovën. Kjo mundëson krijimin e bursës elektroenergjetike, ku OST-ja do tjetë pjesë, ashtu si shteti shqiptar, por dhe partnerët të tjerë privat, që do të bëjmë mundur që dhe energjinë elektrike ta trajtojmë si një mall shumë të rëndësishëm, ashtu si që trajtojnë dhe vendet e tjera në një bursë.